Miq të nderuar, ju përshëndes. Sapo doli nga shtypi libri im më i ri, E folmja e qytetit të Lezhës. Është një libër për cilin kam punuar shumë vjet, puna është bërë këtu e 45 vjet përpara. Ky libër sjell të folmen e qytetit të Lezhës, ashtu siç ka qenë në atë prerje kur kam bërë studimin. E, le, e folmja e Lezhës është një folme që hyn në të folmet e gegërishtes veriperëndimore, bashkë me të folmen e qytetit të Shkodrës, të Malësisë së Madhe, të Mirditës e tjerë, përbën një element shumë të rëndësishëm për t'u njohur. Shpresoj që në këtë libër edhe studiuesit e sotëm, edhe studentët do të gjejnë vlerësimin e atyre elementeve të rëndësishme që i ka pasë e folmja e qytetit të Lezhës, që i ka gërshetuar edhe me prurjet e ndryshme që kanë ardhur në zhvillimin e këtij qyteti dhe jam i bindur që në tërësinë e vet ky libër do të sjellë një vlerë të shtuar në njohjen e dialekteve të gjuhës shqipe e në mënyrë të veçantë të të, të, të folmeve të gegërishtes veriperëndimore. Ju uroj të mira.